Si rezultati i hetimeve dhe veprimeve operacionale të menjëhershme të kryera nga shërbimet e policisë, me qëllim përcaktimin e autorsisë së dy rasteve të zjarrvënies në fshatrat Xhingafaj dhe Sineballaj të ndodhura mes ditën e djeshme, u arrestuar në flagrancë shtetasit me inicialet BH, 60 vjeç, pasi dyshohet se ka ndezur zjarri në pronën e tij, për të djegur mbeturinat dhe si pasojë përhapjes së flagëve i ka rrezikuar banesat në zonë. Janë ndjekur si përfaqe toke të mbjella me ullinj dhe prem frutore, si dhe janë ndjekur si përfaqe pyjore. Po kështu, shtetasi me inicialet ZS, 58 vjeç, panues në fshatin Sineballaj, pasi dyshohet se ka ndezur zjarr në pronën e tij, për të djegur mbeturinat dhe si pasojë përhapjes së flagëve, është ndjekur një sipërfaqe toke mbjellë me ullinj. Neutralizimi i flakëve dhe shpëtimi i banesave janë bërë të mundur si rezultat i ndërhyrjes së menjëhershme të shërbimeve zjarrfikse dhe atyre të forcave të sigurisë kombëtare me asistimin e një helikopteri të Ministrisë së Mbrojtjes. Materialet i kaluan prokurorisë për veprën penale shkaterimi pronës me zjarr.